Disa shkencëtar ende mendojnë se qenia më e përsosur në tokë, njerëzit nuk janë aq të saktë në perceptimin e kohës. Njeriu nuk është aq mirë në matjen e kohës në një periudhë sekonda, minuta apo orë. Ndjesia jonë sa kohë po kalon paraqikohet nga gjërat e tjera që ndodhen rreth nesh. Ju me siguri e keni përjetuar këtë fenomen 10 herë, por nuk jeni i vetmi dhe nuk lidhet as pak me atë që është menduar deri më tani. Nuk ka asnjë lidhje me faktin se rruga është më e njohur. Unë do t'ju sjell disa fakte interesante në vazhdim të videos, ndërsa e juaja mbetet që të bëni subscribe kanalin Pika Informimit që të postoj çdo ditë video të tilla. Shumë nga ju, pasi keni vizituar një vend dhe jeni duke u kthyer në shtëpi, keni përjetuar një lloj fenomeni shumë të çuditshëm. Rruga e kthimit ka qenë shumë më e shkurtër. Edhe pse të dyja distancat janë të njëjta, shkencëtarët besojnë se ky efekt i udhëtimit të kthimit nuk ndodh për shkak se ne e njohim rrugën e kthimit, siç është pretenduar deri më tani, por është për shkak të pritjeve të ndryshme. Një studiues me emrin Niels van de Ven nga Universiteti të Tilburg me vendosje në Holland tha: njerëzit shpesh në vlerësojnë se sa kohë zgjat udhëtimi që bëjmë në nisje dhe për këtë arsye përjetohet më gjatë udhëtimi. Duke u bazuar në të ndjenjë, udhëtarët presin që udhëtimi i kthimit të jetë edhe më i gjatë dhe kjo më pas rezulton më e shkurtë se sa pritja. Kur astronauti Alan Bean po kthehej në tokë nga një udhëtim në hënë, ju do sikur rruga e kthimit ishte më e shpejtë. Me gjas, kështu jeni ndjerë edhe jo kur jeni kthyer nga çfarëdo udhëtimi, sigurisht jo nga hëna. Ky fenomen është shumë i përhapur, gjë që i ka shtyrë shkencëtarët të përpiqen të jepin një përgjigje. Një vlerësim i kohës së udhëtimit mund të jetë një shkaktar që iluzioni i udhëtimit të kthimit të na duket më i shkurtë. Ky shpjegim bazohet në hulumtime të shkurta ku 350 njerëz bën një udhëtim me mjet transportues siç është një bus me biçikletë ose duke shikuar një video që realizoi udhëtime me biçikletë. Vlerësimet e kohëzgjatjes u krahasuan. Të 350 këta persona që morën pjesë në eksperiment thanë se rruga e kthimit ishte rreth 22% më e shkurtë se sa rruga e nisjes deri në destinacion. Për personat që ishin zhgënjyes për udhëtimin e nisjes, iluzioni i udhëtimit të kthimit më i shkurtër ishte shumë më i shpejtë. Shkencëtarët nëpërmjet studimeve të tyre arritën të afrohen në disa përfundime rreth parashikimeve se si njerëzit përjetojnë rrugën e nisjes dhe atë të kthimit. Deri tani, siç thash edhe më herët në video, pretendoi se udhëtimi i kthimit ndjej dukshëm më i shpejtë dhe mendoi se ishte për të vetmin shkak se njerëzit ishin të njoftuar me atë rrugë. Sidoqoftë, sot ndryshe mendohet. Në studimin e tyre të shkencës, kërkuesit treguan se ky shpjegim nuk ka gjasa të jetë i bazuar në fakte. Në fillim është theksuar si efekti i udhëtimit të kthimit, i cili lidhet me familjaritetin me rrugën dhe objektet. Kur ne kthehemi, jemi më të vetëdijshëm për mjedisin ku po kalojmë, gjë që ndikon te ndjenja e kohës. Megjithatë, një efekt i tillë u vëre dhe në udhëtimet ajrore, pra duhet të ketë edhe të tjera arsye. Në këtë fakt, mendohet se fenomeni nuk lidhet me matjen e kohës, por me gjykimin që ne i bëjmë asaj. Kur nisemi për diku, i kushtojmë më shumë rëndësi kohës, kontrollojmë orën për shembull, gjë që të jep ndjesinë sikur koha nuk po ecën. Po kështu, jemi më të lumtur kur nisemi për në udhëtim, sesa kur kthehemi, duke qenë se jemi të ngazëlluar. Duket sikur duhet shumë kohë për të mbërritur në destinacion, ndërsa kur kthehemi, rrethonat janë ndryshe. Po juve, si ju duket rruga e kthimit, më e shpejtë apo më e shkurtë? Nëse ju pëlqej video dhe këto fakte, bëjeni një like